Kam dëshirë t'ju rëfej mbi historinë e jetës sime dhe momente që ishin vendimtare për t'u marrë me artin figurativ. Unë kam lindur, ka dashtur fati në Shkodër, me që familje ime, nana dhe baba ime, u shpërngullën para luftës së dytë botërore, u shpërngullën për në Shqipëri dhe u vendosën në Shkodër, atje unë linda. Pas 2 vjetësh kaluam në Kukës, ku lindi edhe vllai im Genci, dhe pas 2 vjetësh të tjera ne kaluam në Prizren dhe nga Prizreni u vendosëm përsëri në Gjako, për nga vinte nëna dhe baba im. Dhe pastaj unë vazhdova shkollën fillore në Prizren, ndërsa shkollën e mesme të arteve në qytetin e bukur të Pejës. Dhe pas 5 vjetëve studimesh atje, vazhdova me studimet universitare në Universitetin e Arteve të Beogradit dhe atje gjatë gjithashtu studimim për 5 vjetë dhe në të njëjtën akademi, pastaj përfundova edhe shkallën e tretë, pra studimet pasdiplomike dhe në ndërkohë u shpall një konkurs mbar Jugoslav me shrast qeveria japoneze jepte një bursë për përsosje artistike 2 vjeçare në Japoni dhe unë fitova atje dhe kalova për 2 vjet në Japoni. Pastaj u ktheva në Prishtinë kur filloi të punonte, që është vërteta veç kishte disa vjet shkolla e lartë pedagogjike dega arti figurativ me që Gjelor Gjokaj, një artisti yni nga Mali i Zi, ai e braktisi shkollën e lartë pedagogjike në Prishtinë dhe vajti në Itali. Në Romë për t'i vazhduar hulumtimet e veta artistike ku për një kohë gjatë ka jetu dhe vepru dhe në ndërkohë ka kalu deri në fund të jetës në München të Gjermanisë. Unë pastaj po. Po, unë që është vërteta isha që në moshën 7 vjeqare, me që baba im kishte vdekur dhe me kishte lën 3 vjeqar, nëna ime ishte shumë e re, ishte rimartuar dhe kishte kaluar në Shqipëri. Kështu që unë u vendosa në shtëpinë e fëmijëve në Prizren. Dhe atje ishte një ambient shumë interesant me që ne ishim bi 100-150 nxënës të cilet e kishim përjetuar, dhe me thonë, gjitha ato shkatrime dhe kishim humbur dashurinë prindore dhe na kishim vendosur, pra shoqëria kosovare na kishte vendosur në këtë shtëpi e cila ishte shumë e mirë, kishte pedagog të mirë, dhe aty neve ne ipshim mundësi që ti shfaqnim talentet tona, dhuntin tona artistike. Dikush mire me ndonjë instrument, dikush shkruante poezi, dikush këndonte. Kurse grupi, disa shokë me mua, ne mireshim artin figurativ. Pra ne kishim dhënë ngjyra, ne kishim dhënë letra, pastele të ndryshme. Edhe kështu, pas kthimit veror nga bregdeti Dalmatini Kroacis, unë kisha bërë në vitin e dy shkollës së artit dhe kisha bërë një pejsazh, mund të them të bukur, me që mësuesja ime e pëlqej shumë, e mori, ju tregoj kolegëve të mi, mua me mori për dorë dhe me qoj në klasë të tjera të ju treguar nxënësve të tjerë, të klasave të tjera edhe ja, ky shoku i juaj se sa bukur ka vizatuar, ka pituruar në vërtet një pejsazh ku ishte një anije në brengdet me velat bardha, me disa palme këtu në plan të parë. Dhe ajo ishte shtytja, mendoj shtytja ime e parë dhe mendoj që mësuesja ime, e cile ishte motra e Bekim Fekmiut, motra ma vjetër, ishte një mësuese shumë e mirë dhe ajo unë mendoj kishte zbuluar për herë të parë që unë kisha talent për artin figurativ. Pastaj ishte me rëndësi që unë vajta në shkollën e mesme të arteve, atje kishim profesor të cilit ishim për natë kohë ishte shumë e rëndësi që ata kishin kry fakultetin e arteve,
ishin të gjithë të kualifikuar, pra ishin një staf shumë i mirë. Dhe aty na filluam të njihemi me artet figurative, edhe pse asnjëherë profesori i historisë së artit nuk na fliste për artin figurativ shqiptar, por vetëm fliste për artin figurativ jugoslav. Mirë po, po, ne... Po, unë mendoj që në atë kohë, në moshën time, do të thotë diku 15, 16, 17 vjeçare, unë nuk mund të kuptoja, si çdo fëmijë në atë moshë, nuk kupton që është politika, që është shteti, që është okupimi i cili është i kamufluar, apo jo, se aty flitej që kemi barazin të gjithë, vllaznim bashkim ka qenë parola, e cila ishte demagogjike, natyrisht. Por ajo që është desh dhe që është e zakonshme, unë është desh të mirën për në mosha. Kjo mosh është me rëndësi të mirë të mësoj atë që duhet mësuar dhe unë isha në gjenje të ashprej për talentin tim. Dhe kom disa shoqe të cilat ma vonë me kanë të reguar që kanë qenë me mund klasë, thotë sarë që i kërkonin nga ti diqka, ti vetëm vizatoje, kur që tjetër. Dhe më thonë, kom qenë preokupum edhe në oret, dhe më thonë, edhe në oret e mësimit, edhe kur kanë qenë lëndët tjera, unë vetëm kam pas dëshirë të vizatoj. Dhe kjo ka qenë diçka që ka të reguar vërtet preokupimin tim jetësor që do tjetë arti pa morë. Qëfar stilja, po qëfar divizje në artë ku promovajshë të rejë Jugoslavisë, në ku dhe qëka ka qenë vërru një që atë e vërru një që ju e në ashtë në moshku më në të rëzë në asë në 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 të kampit lindor të cilat ishin në ndikimin e bashkimit sovjetik, që sot quhet Federata Ruse, atëherë socrealizmi që ka ndodhë në gjitha këto shtete, dhe sidomos në shtetin tonë, AM, në Shqipëri, në Jugoslavi u braktis në vitet, në mesi viteve të 50-ta, për arsye se një piktor nga Kroacia, shumë i njohur, Edo Murtiq, a ishte kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili kishte qenë me bursën e Fulbrightit dhe kishte qenë me një studio me Jackson Pollockun. Tash merrem me mend me Jackson Pollock. Dhe më kujtohet edhe Edo Murtiqin pa treguar vetë ky piktor, tash më i ndjer, se ai po ta kishte vetëm një pikturë të vogël, sa do të vogël të Jackson Pollockut sot, thotë do të ishte bërë milioner. Pra kur me këthimin e këti Edo Murtiqit, i cili është një piktor par excellence, një piktor ekspresiv, i shkëllqyër, edhe unë ja kam pasap një ekspozit kur isha drejtori i Galerisë Artëve të Kosovës, e pasap ekspozitën personale këtu të nene në Prishtinë. Edo Murtiqi ka qene edhe mikë shumë i mirë i shqiptarve, se pa të mbo një kontakt me galerit e Jugoslavisë, se do mos ma të Zagrebit, e cila ka qenë galeria Forum, të cilë në uthejshte Vlado Buzënqic, i cili ka qenë historioni maj mirë i arti dhe kritiku në ish Jugoslavi. Kështu që kur u këthyja i Jugoslavi, atere në Jugoslavi u braktis arti socialist. Dhe filloj arti i lirë. Pra ndaj, ne, artistët e Kosovës, kemi pas një fatë shumë të madhë që nuk kemi qenë të kufizuar. Na nuk e kemi pas të impunuar doktrinën e socrealizmit, në krahasim me vëllezërit tanë, kolegët tanë shqiptarë në Shqipëri, të cilët me të vërtet kanë vujt për një kohë shumë të gjatë, edhe pse një numër i tyre ka kryu dhe vepra të cilat kanë, në më thonë, cilësi të jashtëzakonshme, janë të mira, për shembull. Salishi Jaku është një piktor i cili që në atë kohë ka qenë shumë ekspresionist, dhe kur patëm vizitu në Shqiprinë për e të parë atje, 72-shën, ne e lavdonim një piktur ti se sa ishte bukur ekspresioniste. Edhe a i thoshtë, oju lutë, mos me lavdoni, se do t'ju shosherin, se në atë kohë normal do t'i sërgjinos një ndika ndë një apsir të Shqiprisë, ku nuk kanë mund të jenë të lirë, apo jo, deri aty ka qenë qështja. Kështu që
Për fatë mirë, arti figurativ, në më thonë, edhe në Kosovë, në atë kohë ka qenë I lirë, I liruar, dhe të gjithë artistet duke filluar nga ato gjeneratat e para, ku ka qenë Agush Beqiri, Nuradin Logja, Angel Berisha, Nusret Saljemi Gjici, Muslim Mëliqi, e disat e tjerë, kanë qenë kresisht të lirë, kanë pikturuar se cili në mënyrën e vetë, se cili ka këta emre që I përmenda, jënë me në vërtet shumë karakteristik, dikush është marrë me një art ekspresiv, dikush me paka shumë surrealist, dikush tjetër është marrë me traditën tonë bizantine, të transliteruar në art bashkohor, dhe kjo është një fatë shumë I mirë, që në Kosovë, me gjitha të derë korerë dhe generata ime, kemi kriju një tradit në krasim me ne që me parë nuk kemi pas, sot generatat e reja mund të mburën se kanë me gjitha të një tradit dhe I kanë ata piktor me të cilët mund të thiren se edhe të mburën me një farë mënyre, për asy se të gjithë kanë marë pjesë këta artiste që I përmenda, kanë marë pjesë në për ekspozita bienale, trienale, qoftë në hapësirat e ish Jugoslavisë, por edhe në hapësirat evropiane, edhe të kontinenteve të tjera. Që kanë duke me një mërë më ndrej, just ju e përpundu të shkollën e mesme dhe shku të rejti do vratë? Po. Po. Mandevi, unë pas 5 vjetërsh kryeva shkollën e arteve aplikative të PES, e cila edhe njerë e cekë ka qenë shumë e mirë, stafin e ka pa shumë të mirë, dhe kryeva unë me një sukses të shkëllqyshëm, dhe unë mendoja që saj për këtë artit figurativ unë kisha mësuar, mirë po kjo ishte një praktikisht një gratskë e një të riu, I cili me gjithat e nuk e kishte parë ende botën, apo jo, se Kosova ishte bukur e mrapametur, qytetet tona ende, na nuk kishim ende universitet, që është një gjahë jashtëzakonisht e rëndësishme, dhe nuk kishim ekspozita, nuk kishim galeri, dhe me mësime që kisha bërë në shkollën e arti dhe kisha marrë notat e shkëllqyru, më ndoja se tash krejt bota është ime. Dhe kur vazhdova në Beograd, unë dhe jetë... Shumë bukur, shumë qenësore kjo pyetje. Është vërtet që e tilli ishte Kosova, ishte shumë e mrapametur. Dhe më thonë, tek pas luftës së dytë botërore, erdhë komunizmi, se përpara Jugoslavia ka qenë mbretëri dhe shqiptarët nuk I kanë pas kur farë drejtash. Dhe me komunizm, në një farë mënyre, me parolën e tyre që komunizmi po ndërton një shoqëri e cila e kishte sintagmën, vllaznim, bashkim, që thash ishte një demagogji, por ndoshta për slavët që ishin në hapësirën e ish Jugoslavis, mund të kishte ndonjë rëndësi, por ne shqiptarët, ne nuk kishim diçka ma mirë, sësa që kishim filluar të fitonim disa të drejta, fillestare të kishim shkollat fillore, shkollat e mesme. Edhepse në shkollën e mesme të artit në pejna, na vetëm gjuhem Shqipe, si lëndë kemi pas në Shqipë. Të gjitha lëndët tjera kanë qenë serbokroatisht. Dhe kjo të regonë se sa kemi qenë natë, dhe me thonë, të pa drejta tona, dhe me thonë, komtare edhe elementare. Dhe kështu që kretë është në varë prej talentit të cilët kemi shprej na vetë. Por shamëllë mu më kujtohet vajta une prej pjesë në Gjakovë. Dhe atje u takova me Muslim Mëliqin. Edhe Muslimi ishte, kishte filluar, ishte maj vjetër, ishte ja 7 vjetë maj vjetër së unë, por Muslimi po përgatiste një ekspozit të artit figurativ me pikturat e ti dhe mëftoj, në më thonë, në shtëpin e ti, të ti komentojmë ato. Në më thonë, kjo ishte krejtë që kishim na. Ndërsta ekspozita pare Muslimit,
edhe ndonjë piktori tjetër, në hapësira, edhe as vetë nuk e di se çfarë hapësire kanë qenë, se s'kemi pas galeri apo jo, ose nëpër disa hapësira të shkollave, aty janë hap. Pra kjo, këto kanë qenë tentativat e para të jashtëzakonshme që jo vetëm ne, gjeneratat e reja, të cilët ishim të talentuar në artet figurative, në letërsi, se pa të filluar në atë kohë dhe letërsia, sidomos poezia ishte u zhvillua me të madhe, ishte poeti Ali Podrimja, unë e kisha shokat edhe takoheshim, edhe ishin gjeneratat më të vjetra si Esat Mekuli, i cili ishte poet dhe ishte përkthyes, dhe ma vona jo dhe ishte revisen e parë në gjuhën Shqipa Jeta e Re, e cila ishte praktikisht ishte një kopsht, ku jo vetëm poetet, shkrimtaret, por Esat Mekuli ishte një njëri ashtë lartë pamës, sa që në gjdo numër të jetës së re, e cila din të një janë në muaj, i botonte edhe një numër të vizatimeve, apo të pikturave të një artisti të ri që po vinte në Kosovë. Kështu pra me një vullnet, mund të them spontan, jo të imponuar, dhe në rrethana jo të përshtatshme, gjithmonë gjendet, dhe më thonë, gjendet hapësira, krijohet, se vullneti dhe voçmeria është numër një. Pra ndej, në këtë njërë, në nuk kishim, me të vërtet, nuk kishim ku të shifnim, nuk kishim libra të historisë artit, që është gjëja shumë e rëndësishme. Ato ekzistonë vetëm në gjuhët slave, apo ndo një gjuhë tjetër, për shemo. Mirë po, ne duhet të mësonim, se në shkollë në artë mësonim pos Shqipës, sërbishten, frëngjishten edhe gjermanishten. E unë kisha filluar vetë mësoj edhe anglishten, që në shkollë në artit, sepse me pëlqenin edhe këngët e këngëtarëve të njohur atyre, edhe kisha dëshirë që ato këngë t'i kuptoj se për çka flasin ato. Edhe atyre unë fillova vetë mësoj anglishten, dhe kjo na ka ndihmu që ndoshta që të shfrytëzoj rastin, sidomos kur kemi shkuar të studiojmë në Beograd, kanë ekzistuar edhe bibliotekat, ka qenë qendra informative kulturore amerikane, e cila ka pas bibliotekë jashtëzakonshme, ka pas librat e historisë së artit, sikur që edhe kanë pas edhe bibliotekat e Beogradit, dhe natyrisht në Beograd më ndaj në hapën horizontet, me që atje kishte shumë galeri, për një mramje më të hapëshin 20 deri 25 ekspozita, kështu që ishte vështirë për ne të caktonim se në cilën do të shkojmë, por kishim rastin që t'i vizitonim më vonë. Pra, ka qenë shumë e vështirë, mirë po në hapësirat kosovare, për ne gjeneratat e para të Kosovës që jemi marë artë figurativ, me që artë figurativ dhe në është pasë spontanisht. Dhe kjo ka të regu, dhe me thonë që nuk në ka inspiru diçka tjetër, por vetë vetiu, dhe me thonë aja që është në shpirtin e njeriut, dhe me thonë ka shpërthy dhe ne atëherë kemi pasë mundësi. Ambientet ka qenë shumë bukur, ambienti PS, për shemo, Gryka Rugoves, ato kullat e bukura shqiptare, edhe të gjitha ato Kanjoni Rugoves, e gjitha ato në kanë shtyrë që të vizatojmë, të pikturojmë, dhe natyrisht një numër nga ato punime i ruen, dikush prej nesh, unë i kam rujt disa, edhe kolege tjere i kanë rujt, se me gjitha të punimet e para kanë rëndësi shumë të madhe. Se kur kalojnë vitet, ju do t'jepnit shumë edhe gjitho gjitha që ta kishit një punim, nëse nuk e kini, se qëfar e kini bërë atjere. Dhe unë e kom pas punu në shkollë në artit, diku në vit në 5, një intarzion. Intarzion është një teknik me furnir punohet, një pejsaj, një anije, përsëri po lidhet anije, se mund që të mund ka pëlqy deti, ka qenë një anije në furtun, në shtëngat. Edhe atë, drejtori i shkollës, ja kishte dhënë një ushtaraku. Edhe unë e sot për dhuratë, që i kishte vizitu shkollë në ardhë. Edhe unë sot do të kishte dhënë, kushtë e diqka, se kur vetëm ta shihja, se si shfare, si e kam punuat, kur drejtori i shkollës e ka vlerësu që du t'je e dhuratë dikuj, në më thonë një musafiri i të lartë u shtarak. Pra ndhej, po them që arti është diçka që den nga shpirti njeriut. Me artë nuk mund të mire gjithë dukush.
arti figurativ, andaj teatri, letërsia, ato janë gjëra të cilat u përkasin vetëm atyre që kanë më dhunti nga Zoti, apo kanë dhunti nga pedigreja familjare. Nëse dikush në familje u marrë me artë, atyre natyrisht që do të ndikoj edhe të fëmiju. Por unë nuk e kam pas asë nanën, asë babën, prandaj asë vetë nuk e di se si ka dalë nga unë, dhe me thonë, talenti për artin figurativ, po ashtu sikur që del edhe për të gjithë njerëz të tjerë. Edhe pas gjëgjajin tim i cili jeton të atje ishte drejtorin institucionit, edhe më takoj, thakoj e të shku dhe përshkoj të registrohëm, më takoj rastisht me një bulevard të Beogradit, bashkë në do momente kër unë përshkoja me unë registru në Akademinë e Muzikës, edhe ajmë thaj, o, të pëtiti këtë shkollë në artit, të duesh vazhdosh në Akademinë e Arteve. Edhe ajë që loj ashtu se kush dhe që fari jetë do të kisha, po të kisha shku në Akademinë e Muzikës. Edhe unë u registrova, ishte shumë vështirë, sepse provimi pranus gjatë të 5 ditë, edhe ishte konkurenca a madhe, ishim në atë kohë rreth 18-20 milion qytetarë të aty shteti, edhe ishte shumë vështirë, vinin nga 300-400 konkurent nga mbari Jugoslavia, e na Kosovaret e kishim shumë vështirë, për me qëndru 5 ditë gjatë provimin pranus, duhet të shkonim në shtëpinë e studentëve atje të ndonjë shqiptar, studentë yni më i vjetër dhe flenim për shembull me ministrat nga dy vet, nga 5 ditë për me arrit. Udhtonim nga Prishtina për në Beograd me tren. Treni udhtonte shumë ngadalë, ishim të lodhur. U do të më prit ditën kur shpallej, domethënë rezultati. Dhe kur e shefim nasën e mesin e 300 e sa kandidatëve, na ishim pranuar 30 e sa, në 12 seksione në fakultetin ku isha unë, të Universitetit të Artëve të Beogradit, dhe në degën e dizajnit grafik ku pranova unë, ishim vetëm 6 vetë, kështu që ishte një knatësi e madhe. Mirë pa Beogradit, ishte një metropol, e cila është qytet me traditë madhe, historike, të cilën e kanë sundu gjatë historisë për 2000 vjetë shumë perandurit e ndryshme, dhe jep mundësi të më dha, ka një shtrirje geografike të jashtëzakonshme, i ka dy lumenjë të mëdhenj, Savën dhe Danubin, e ka kështjellën e Kale Megdanit, ka shumë muzej, ka teatre, ka biblioteka, kishte Akademinë e Shkencave dhe Arteve, kishte përfaqësinë diplomatike të shumë shteteve, të cilat kishin qendra kulturore, ku ne mund të shkonim dhe të lexonim edhe në italisht, edhe frëngjisht, edhe në anglisht, edhe gjermanisht. Kishte pra po the muzej ku mund të shikonim gjitha ato piktura, jo vetëm artin jugoslav, po kishte edhe art ndërkombëtar. Muzeu i Beogradit e kishte veprat e Picassos, Modiglianit. Ekspozoheshin edhe ekspozita, ne kishim parë një herë ekspoziten e Van Gogh-un, një ekspozitë shumë e madhe. Se një kohë ishte bërë Beogradi një qytet metropolitan, edhe ndodhin ngjarje të mëdha, jo vetëm nga fusha arteve figurative, por kishte panajire të ndryshme gjatë 12 panajire, për shembull të librit, mund pëlqente panajiri i librit ndërkombëtar, kur mund të bleja libra në gjuhë të huja edhe të historisë së artit. Pra horizontet tona mund të hapëshin me të madhe, ishte pra një botë krejt tjetër, ishte një kontrast i madh me qytetin tonë të vogël, të Mpejesh, por shumë të bukur apo. Mirë po, adhaj qytet i kishte edhe bukuritë e natyrore. U futëm në Akademinë e Arteve, Akademia ishte shumë e fortë me profesorat të cilat kishin studiuar në botën e jashtme, dhe më thonë në Pragë, në Minhen, në Paris, dhe të cilat gjithat bagazh të madhë që kishin vjelë në ato qytete dhe që kishin mësuar e kishin sjellë në vendet të tyre, sidomos në Beograd, Zagreb, Ljubljana, dhe shije ndikimi edhe një numër i madhë i piktorëve tanë të Kosovës që kanë studiu, këta duhet atë cekë, që kanë studiu në Beograd, Zagreb, Ljubljana, kanë marë ndikimin aty në profesorëve të cilët kanë pas ndikimin nga studimet të tyre në
gjithashtu qytetet evropiane, dhe në fillim të këtyne artistëve tanë të Kosovës, pra kur janë këthy, shihen për ndikimet e profesorëve të tyre. Dhe kjo është gjë e natyrshme, për arsye se mendohet që nga shekulli 13, edhe Giotoja e ka pas një ndikim të vetë, më ndaj edhe Leonardo e ka pas diken, edhe Michelangelo, edhe Picasso e ka pas. Por në ndërkohë ato flakën, edhe atëherë njëri e krijon doktrinën e tij. Ai që met në ndikim të tjetër kujt, ai do të jetë i humbur apo jo. Mirë po, një numër i madh këtyre piktorëve të Kosovës, nuk mund të themi madh, relativ i madh, për me që mund të ngjehen me gishta, me që ata kanë krijuar, domethënë, doktrina edhe shumë originale, inventive, dhe e kanë zënë vendin e tyre në panteonin, mund të themi panteonin, sa do i madha po i vogël, të artit mbar koptar shqiptar. Po, do të që në fakultetin tonë të arteve, për 5 vjetë, 2 vjetë e parat ka qenë përbash këta. Do më thonë, me mësonim vizatimin, pikturen, skulpturen, dhe disiplinat, aktin, nutë që i thojmë, apo jo, e tjera, atjera. Ato kanë qenë të përbash këta. Mas vitit të dytë, atjere na orientoshim, kanë qenë 12 seksione, do të themë 12 dhe më thonë, departamente apo katedra, dhe unë vendosa të shkoj në katedrën e dizajnit grafik. Me që nuk kishim në Kosovë asë një që ishte nga kjo fushë. Por nuk ishte kjo që une kisha mendu për këtë qështje, por ma bon e kuptova që nuk ishte asë një nga kjo fushë në Kosovë, do një artisti shkollum në fushën e dizajnit grafik. Dhe unë Me pëlqente për arsye se dizajni ka diçka më tepër se sa ka për shembull piktura, vizatimi apo skulptura. Po, për të qenë dizajner duhesh je vizatues i shkëlqyeshëm, piktor i shkëlqyeshëm, ta ndjesh ngjyrën, thjesht ta ndjesh volumenin, pra dimensionin e tretë. Në një farë mënyrë thjesht kesh ndjenjë edhe për skulpturë, por mbi gjithat dizajni e ka porosinë artistike, e ka metaforën, dhe ai duhet pa tjetër të komunikoj. Për arsye se kur e krijojmë një piktur, një grafik, një vizatim, një skulptur, ajo mund të shitet të një person privat, apo mund të shitet për një galeri. Dhe me ka që aja nuk ka tjetër, pas, është unikale. Kurse në fushën e dizajnit, ekziston tirajji. Po edhe grafika e ka tirajji në vetë, mirë po e ka të kufizum, 10, dhe 20, 30, Seriografia, për shembull, silk screen, që thojnë amerikanët, aja mund të ketë edhe 100-200 kopje. Për arsye se ajo po shëndrohet pak në industri grafike. Kurse akvatinta grafika, dhe me thonë, shtypit të thellë, bakërshkrimi, mezzotinta, ato e kanë tirajën e kufizum. Dhe me që e ka tirajën e kufizum, masi që të shtypen 20 apo 15 kopje, atëherë me një komision ato grithen, anullohen që mo autori nuk guxon të shtyp, se për ndrysh ato të upin vlerën, apo jo. Kurse në dizajn, për shkak të posteri, që e thojnë frëngjisht afish, apo gjermanisht plakat, e ka tirajin shumë të madhë. Ai komunikon me miliona njerës, ata njerës mund me qenë intelektual, mund me qenë pseudo-intelektual, mund me qenë analfabet njerës, por ku ta shep pjesën vizuale, ai duhet të kuptoj se për çka është fjala. Nëse kemi një poster teatral, apo filmik, apo sidomos këta politikë janë shumë të rëndësishëm, që duhet t'ja jep një porosi politike. Apo e kemi posterin kundër luftës, edhe atyre duhet të jenë, në më thonë, që ato metaforat figurative, të shumë të fuqishme që të lexohen. Prandaj, mua më ka pëlqyer shumë posteri, pasem ka pëlqyer shumë, kanë pëlqyer shumë logot apo emblemat, sepse ma vonë i kom studiuar edhe kom shkuar dhe libra, për heraldikën shqiptare, se ne kemi stemat tonë e në matë vjetrat në Evropë.
se mos të jema kastriatve qila është mburojën e ka në heraldik njëhve që si normane, është të shekulli 11. Prandaj edhe gjitha ato më kanë fut dhe më kanë angazhu për arsye se aty çdo që duhet me qenë sakt, duhet me qenë, nuk mundet me bo një poster i cili është abstrakt, për shembull, se nuk ka vlerë, a nuk ka funksion. E kurse në pikturë, grafik knaqëm, i futëm në studio, e kemi pelhurën, pikturojmë qëtë në të shpirti, nuk e pitën varën për askuj. Kurse në posterën, në logoj, egzistojnë edhe komisionet, merim me menta që jo keni me punu. Në më thonë, projektin e juj duhet të amproni para një komisioni. Në atë komision mund qenë 5 vetë, mund me qenë 7 vetë, mund me qenë 11 vetë, dhe ata mund me qenë dikush i shkollum, dikush krejtësisht, në më thonë, analfabet në fushën e estetikës, dhe ju tash keni balfaqime shumë, shumë të ashpra. Prandaj, më ka pëlqyer dhe jam fut në dizajn, dhe pas të e komponu 4 vjetë për Teatrin Popullor të Beogradit, për operën, për baletin dhe dramën. Dhe kam punu shumë, kam ilustru libra, kam punu për shembull Jeseninin, që është kompleti i librave për herë parë në Gustaviu Butun, unë pikturova me ballina, me mbrenda kështu, edhe fitova shpërblimin e panajirit të Beogradit si kompleti më i mirë. Kështu që jam shumë i kënaqur që jam futur në dizajn dhe kam pas forcën që dizajni gjithashtu kërkon edhe inteligjencë, kërkon që të lexoni shumë, të dini shumë, se çdo detyrë që e merrni, për shembull, më dhanë me punu Teatrin e Beogradit, posterin për Trubadurin, Il Trovatore të Giuseppe Verdi. Edhe atyre, unë është desh me lexu mas pari libreton, me edit, a që se kisha njoftë une muziken e Giuseppe Verdi, mos kisha shku në operën e Beogradit, atë shumë me indigju, dhe më thonë operat, edhe mos të kisha di që ngjarja po ndodhë në Spanjë, mos kisha pas një uri, naturisht edhe postenë nuk do të kisha bërë ashtu si që duhet, nështë do të kisha dështu. Prandaj, edhe kur të lexojmë një poet, mund ka ra ma dhej ma vonë, ti ilustroj të gjithë poetet të Kosovës. Të gjithë i kam lexu, të gjithë i kam ilustru, edhe poetet e tjerë botërorë të cilë më kam pëlqyer, kështu që, dhe me thanë, në mendjen time, unë është desh të pasurohem, se sa ma shumë që lexojmë, sa ma shumë që shikojmë, aq ma tepër edhe do të jemi në gjendje edhe ne, dhe më thonë të shprehemi në mënyrë sa ma cilësore. Në Beograd, Akademia ka gjatë 5 vjetë, ma ndeni me njerë kom konkuru dhe jam pranu i vetmi, dhe më thonë, për edhe 2 vjetë për magistraturë. Edhe ka qenë e kohë shumë e mirë, jashtë zakonisht e mirë, se magistratura në krasim me tash që i kanë studentat tanë, me master, me këtë formullën e Bolonjës, këta së kërë që ka viti pari, dyti, tre, që është në bachelor, edhe masteri, po të gjatët me aqë lëndë. Kështu që studentet në pojë kanë do një përkushtim më të lirë. Ne e kemi pas vetëm një lëndë. 2 vjetë, une e kom marë vetëm me temën time. Jo, ka qenë dishka jashtë, se 5 vjetë fakulteti, edhe më ndeni edhe këto 2 vjetë. Edhe më ndeni normal, unë edhe ma heret e tharë që vazhdova në Japoni për 2 vjetë, aja ka qenë një periudhe jashtëzakonshme, ku unë kisha marrë eksperiencë madhe, edhe përvojë edhe në krijimtari, edhe në njohuri nga historia e artit, edhe atyre në Japoni unë vetëm hulumtojsha, më interesonte poezia haiku japoneze, e cila shkruhet në tri vargje, në 17 troke, fillon nga shekulli 16-17, pas të e kom shku i kom pa grafistët më të mirë japonezë që kanë punu në stilin e grafikës ukiyo-e, të më thonë zhandret e jetës të përdishme japonezë, kosht Hokusai, Hiroshike, Utamaru, këta e në tre piktorët jashtëzakonshëm, i kanë punu grafikat me ka 12 plaka, në më thonë dërurit të qërshis, janë të jashtëzakonshme. Andaj kam shikua edhe gjithashtu ekspozitet e mëdha të pikturës bashkore japoneze, Nihonga që i quajnë ata. Dhe më thonë Nihonga dhe thonë pikturë të stilit japonez. Se japonezët ende e kësaj dite e vazhdojnë, ndoshta
80-90% të tyre stilin japones. Edhe një numër i vogël miret me artin bashkohor. Mirë pa e kanë zhvilluar shumë edhe posterin, fotografinë artistike. Dhe unë i kam pa shumë miq atje, i kam ofruar për shembull dizajnerit më të mirë japonez i cili quhet Tadanori Yoko, edhe fotografin Kishin Shinoyama. Këta janë dy artista numër 1 në Japoni. Pra njëri për dizajn, për poster, tjetëri është për fotografinë artistike. Dhe kështu që në Japoni i kom zhvillu edhe ma shumë, i kom zgjeru edhe ma shumë horizontet e mija në gjithdo pikë pamje. Gjuhat zvejnja e shumë e ndryshma, e shlerët me komunikullion qatë? Po. Dhe qatë të principe, dizajnë? Po, unë desha se arrova të them se unë së pari, për ato 2 vjetë kam shku në Osaka, në për 6 muaj në kursin shumë intenziv të gjuhës japoneze. Kështu që e është deshtë gati ka 8 orë në ditë me mësu japonishtet. Dhe ka qenë shumë gjahë vështirë. Dhe une, Ermira me thonë drejten, në fillim me një shoktimin e kisha prej Kroacisë, e ishin edhe 2 vajza nga Jugoslavia, njën Amelita dhe Tamara, studioqin arkitekturën. Unë si shkova atje, fillova, ajë thash përshkojmë me këtë dalmatinësin, Ivan e kishte emne, ajë përshkojmë tash edhe përbojmë disa avantura, përshkojmë në Kyoto, krye qyteti Japonisë, përshkojmë në Nara, mandej në ishullin Karazu, në mund juk të Japonisë, se Japonia e ka 4 ishuj të mbëdhejnë, e ka Hokkaido, Honshu, Kyushu edhe Shikoku. Të kretë të 4 ishuj edhe 4.000 ishuj të vegjën, që pabanum, edhe shkumra me bo avantura, me shoke, me shoqe edhe kur u kthim mas një kohë ata na than, nëse ju nuk kujtinin provim, në fund do të hapni provim nga gjua dhe letërsia japoneze, nëse ju nuk do të jeni në gjendje me dhon provimin, ose do të jeni edhe 6 muaj në kurs, ose do t'ju kthejmë në 10. Kështu që ky Ivani nuk u kthy më, se mbas pushimit shkojnë, se kishte vështirë, edhe ushqimin e kishte vështirë, nuk e njeftë anglishtën, mirë, se na mësojshim anglisht japonisht.